Partia Demokratike ka denoncuar situatën e pas tërmetit të fundën torit që vazhdon të krijojë probleme për qytetarët dursak. Kryetari I degës së Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka vizituar banesën e rënuar të Vera Përgegës, e cila thotë se askush nuk I ka dhënë zgjidhje dhe nuk di asgjë se çfarë do të bëhet me shtëpinë e saj të rënuar nga tërmeti. Vera Përgega tregon se megjithëse ka trokitur në çdo derë shteti, askush nuk do t'ia di për hallin e saj dhe të shumë banorëve të tjerë. Mu më dulë dëse tre shpia, dëse tre thon 5 milion. I mora të 5 milion, mu do këtë në vonë me I morë, se jem halë, him fillon më riparimet, bom gropën këto, ty riparuajnë salimet, hatri zotit, ras e leta, desh I zotit, falimler zotit pështuar në përde. I ka te policia, thamë kështu, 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 puna, thotë, nësë kemë punë me këtë punë, nuk o për ne ke punë, I thamë, operativit zonës, thot shko të kryetoria komunës. I ka të kryetoria. I këtu, i ka ty, t'i kënë. Unë e I ka të kryetoria, thamë kështu, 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 nuk kom qatë bëjnë, thot. Mosë më hajde fare, nuk kom qatë bëjnë. I kanë marë lekët ata se nuk kanë farë problemin botë. I kanë marë lekët ata si I kom pate komuna, si asis, shumë mirë mërë si kanë marë, po të pak të në mapin mua lekën tem. Qa mund bëjnë me 5 milion lekë? Ja të vinë. Vin, edhe ato si në këmë bashkua ble, do t'i bashkoj t'i apet t'i bojnë kush dënë me 5 milion halal dhe bojnë, zotit ma bojnë shpinë. U kom nevoj për shpi. Ata kanë thonë për shemje, kjo shpi nuk bëhat, ta shajt e bojnë me 5 milion usë. Di kujt I thëmë, kujt I thëmë ma, s'kom lanë derë pa shkua pa anë kua, me kërku drejtën te, me drejtë asim të ka. Në Durrës, pallatet dhe shtëpitë shkatruar nga tërmeti qëndrojnë ende si gërmava. Edhe pse kanë kaluar 9 muaj nga 26 nëntori I vitit të kaluar, banorët janë pas zgjidhje, shkruan në postimin e publikuar në rrjetin social Facebook të Partisë Demokratike, në vëmendje denoncimeve të keq menaxhimit të situatës nga Bashkia Durrës dhe Qeveria Shqiptare.